Në kishën ortodokse, apostull Pavli dhe qenasi të Durrësit është mbajtur meshet e dielës pas Theofanisë, pagëzimit të Zotit Jezu Krisht. Në to u lexua pasazhi Ungjilli sipas Matheut dhe pasazhi i apostullit letra për Efesianët. Në mesazh u predikuan se festat si Krishtlindja dhe uji bekuar, kaq të bukura që na mushin me gëzim shpirtëror, dashuri e lumturi, na ndihmojnë të përtrim dashurinë tonë për Perëndinë dhe për njëri tjetrin. Por për te këtyre gjërave shumë të rëndësishme për ne nga ana njerëzore, këto të kremte na afrojnë edhe disa të vërteta thelbësore, shumë herë më të mëdha se atmosfera festive që krijohet në këtë periudhë. Gëzimi, lumturia dhe atmosfera që përjetojmë këtë periudhë janë maja e icebergut të asaj se çfarë përfaqësojnë në të vërtetë këto të kremte. Mesazhi kryesor që ne japim këto dy të kremte të mëdha është se Jezu Krishti është biri i Perëndisë, i cili u trupzua prej Shpirtit të Shenjtë dhe Virgjëreshës Mari, dhe erdhi si dritë në botë për të ndriçuar shpirtin errësuar të njerëzit, dhe që u pagëzua për të larë mëkatin e Evës dhe të Adamit, si dhe mëkatet tona në mënyrë që të bëjë përsëri të mundur bashkimin e njerëzit me Perëndinë. Si në lindjen e Krishtit, ashtu dhe në pagëzimin e tij, turma të tëra njerëzve që ishin dëshmitar okular, që jashtë çdo dyshimi na vërtetojnë se në ujët e lumit Jordan u pagëzua biri i Perëndisë, personi i dytë i Trinisë së Shenjtë, Zoti ynë Jezu Krisht, për të larë mëkatet tona. Me pagëzimin e tij Zoti Krishti dha njeriut ndriçimin dhe hirin që njeriu kishte përpara rënjes së mëkat. Prandaj dhe Ungjillor Matheu në pjesën e Ungjillit të sotëm citon fjalët e profetit Isaia, që thotë: "Populli që rritën në errësirë pa dritë madhe, dhe mi ata që rritën në vend dhe në hije, vdekje lindi dritë." Menjëherë pasi u pagëzua, Krishti filloi predikimin e tij mbi tokë, duke u thënë njerëzve: "Pendohuni, sepse u ofrua mbretëria e qiejve." Krishti është pika e referimit e qenjes njerëzore që orienton dhe shenjtëron njeriu, botën, hapësirën dhe kohën e tij.